Sabi që është gomare? O, plaka jo. Më shikon Rama. Ke shikona? Më shikon Rama. Rama i shikon, po prandaj nxjera, i se Rama i ka shumë qef gomert. O. Gomaricat, më fal. Ai, ai. Mă rog, mă. Gomarin këtu. Jo. Kor. Jo. E. Topile. Ele, vatita dhe misri. Keni ujë kështu për vatitja? Plot. Ka në cistë pak të nësë. Ja. Kanalet jenë kryet edhe. Misri që në ka berë. Mirë, mirë. Mirë, pse ankojnë ju? Për që? Ju jeni ankuar, ju jeshtë rritur nafta. Po jeshtë rritur, dhe për ajo pa ditë pa naft. Po këto që bëhen me naft, ke e bërdo një qa? Jo, jo, jo. Përzijesh ma të punë. Fare. Po dhe në që ka shash, ka këta? Plot. A sa mirë, atë vitë mbjith dhe unë. Mbjith dhe ti më të rritë? Ose mbjith dhe ti dhe ishe sunë. Jo, po më bërë shash. Sërë, e bej unë. No, ke bej më do të atë punë e më plegjit. Ne jemi që të pimë në i fruja, të rrimë ati. Rakine, pini. Ah, pak. Ka burra që pinë shumë. Ku e qojmë? Ti e pinë? E di ku se pinë ata që janë dëshpëruar, dëshpëruar me gratë. Jo. Por ku se pinë? Asnjë. Por ju se pinë? Ora po e pinë, po ku është miku e shoku? Jo, jo, e pinë dhe pa mik e pa shok. Ah. Tregojnë çik për njerëzit këtu në kafaraj. Po ç'a? Si janë njerëzit? Shumë të mirë janë. E mo. Njerëz punëtor janë. Punëtor. Punëtor, do jesh punëtor se do hash për veten, mor. E ka gjithë punën vetëm. Po ku e gjejnë për të ndrën? E me grin. Emigrimi së qyrë, mo, ka që madhe ka qënë kjo bota që ka pritur shqiptarët ku do? Madhe shë. E madhe është. Na i mori gjithë shqiptarët. Po, që të bëngë të që të hamë? Po, të hamë, që po hamë ne? Po, që të hamë ne? Që po hamë ne të bëngë? Që po hamë? E, ato që hamë ne si janë do të ata. Trahanan se kanë. Ata? Fasulet nuk i kanë. Këta më këta tanë që kanë ikur jashtë. Fasulet nuk i kanë, domatet bio si kanë. Jo, ma nuk i kanë. Po, ka vëllë, ka. Lakrorin që kemi në byreku, se i thoni byreku, se ande nga fshati imi thonë lakror. Ande nga Korça. Korçari? Janë të mirë? Shumë mirë. Flori. Flori. Ju që parë jeni? Argjant. Ere, që do t'jo? Që do t'jo? Që të më thua është një që tjetër? Që fa ke punuar njetë? Unë, punëtor. Bujësi. Edhe prap nuk dorëzojni bre, por rini më rini, shioni, po rin, plakën edhe rini, t'ju mbajnë. Ja, ka një ku të rini të mujë, kemë një plejt. Pa ta du shenë qilmin dhe t'yre po neve. Po, ju kur i keni ushyra ta që një ditu? Ja, i vojë më betë. Sa ko e keqe që... ka ardhë për zotin? Ha, shumë e mirë. Ja, e ke shumë të bimë. Bro, po bërim dhe jamar, botën. A pëse, kjo është ko e mi, po njërë zileku ku ka ikur? Ka ikur po ndjek botën? Ha. Ku e ke njërë zileku nësot? Mësë më bëjmë me nerva tani. Ua, që. A di pëse bëjmë me nerva unë? A pëse më thanë që për ju thanë që janë njërë së butën, da e në grezari. Me vërtet njërë së butën e ka? Të bërë. Nuk jeni të sherit, nuk jeni kështu, grinda vetë. Jo. Vetëm me gratë grinda. Me gratë i duem shumë. Më shumë ju duan apo i doni? I duem me na duan. Qikë më shumë tani? Gjithë më shumë. I doni ju? Në shumë si ju. Po, na duhem, i duhem se na bëni shmet. Pse vetëm për këta, ma?
Po po. Ajo për interes, kështu nuk dua. Po çat. Ta dua sepse kalon jetën me ta. E po ajo është. Ajo. Po ku vetë ai më? Kush? Iku nga mentaj. Pajtë më këtë sërën kanal. Jo shiko gomarin. Po merë gomarin. Sa vjen që është gomarin? O, plaka jo. Po më shiko rama ta. Ke shiko në? Më shiko rama. Rama i shiko, po pranda i nxira. I se rama i ka shumë qef gomert. O. Gomaricat më falë. Ua, sa e ka nga punoj njërës i këte. Qa do bëjt që? Të shkoj të futem atje brenda më shatë, unjof një, takoj njërës? Plot, plot. Plaka do të. Më presin mirë? Shumë mirë. A thua? Më thonë hajde handër një që... Qa do do që? T'japin ushim. T'japin. Më s'japin rakit? Po pjeri. Se në kshatë atje që shkojnë... Po pjeri rakit me modrë me... Jo, se ka me shera ma. Po më pe shera ke? E më nësi e kisha? Mësere truk. Sa fëmi ke? Unë kam tre. Ti kesh me jeti, ke këtu apo t'ka një kur jashtë? Dio, ajde i djallë. Një larguar? Vajzën, djalin e kam në Greqi me fëmi, me grua. Një vajzën madhe kam në Francë me djalin, një kam në Angli. Ke shkuar i ke vizituar në njërë? Jo, jo, këtë po. Se mi të të ndinë, në Francë, si kim të... Në pashaport një kam. Po si kim të po plakën, ku të le unë? Të dy me plakën, ku të ashtë këti këzë vejti? Po gomari ku të ri. Gomari ri vetë mo? Jo, dhe të haje, vjen huj ka ha. Ka ujqër të? Sot janë bërë njërzit ujqër më shumë. E, të lo, dhe... Se është, nuk e shkoj mirë, më kërë që parë që është shkoj mirë, po nuk... Shumë e mirë. Jo, për zotë. Këtë që anë të mirë? Me bredhi njërzit të shikojnë bërë. Po pëse më njënë të bredhur dhe ti? Po punojnë më ikën me... Po pëse më përpara, nuk punonit, ju punonit. Punojnë këtu, e? Po këtu, ku ka më mirë se në vendin tënd? Qa të hangë këtu? Po qa të hangë këtu? Qa të hangë këtu? Rini në vendin tuaj, punonit këtu? Qa të hangë, moj, qa të hangë? Po pëse, pangren, kemi mbetu në qetojmë këtu. Në ka një kur gjithë këta. Po do ikine? Po jo, ata duhet të vlerësojnë që ne themi, hajde një këtu rini mene. Jo, i vetë do qarë, ma qarë bërë, ma shkërë. Zberi ra, i shkretja e gjuna, për zotë. Qa ka të mirë, ajmë, të e pak? I mirë gjithaj. Ha, qëfar të ka bërë të mirë të? U jo, dhe të tokën. Në vjen shumë inat, kur tonë jashtë mirë. Me dhe të tokën, dhe gomarin. Ti dhe gjitha. I dhe. Vetëm gruan, së ga dhenë se e ke marë vetë. Vetë. E ka marë me dashuri. Me dashuri? O, vëzhe. Si e ke një omë qafshë? Shumë. Që thot? Kë thot, hëfë, që të thot, haberet e fshatit. Dhe, futesh atje në telefon ti, që kemë internet. Në televizor? Jo në televizor. Nuk përzim me televizorin, sepse nëse e bëjnë në televizor, disa i gjera që shanë, të më thënë, sua vërtetën ti. E dhe thonë ata të televizorit, prie këtu. Thonë ata ti? E, edhe unë që mos i presë këto, e kam bërë vetëm në telefon, YouTube. Dhe ti thua, që të dua, shë aty? Shonë nuk thot gjenjeri. Nuk të thot gjenjeri. Do t'i shash këta? Këta. Të më dhejnë? Që na japin lek ne, që na kanë dhe në gomarin, na kanë dhe në grurin. I shajmë. Po pëse shajmë? Jo vetëm t'i shajmë. Kur është për të lëvduar, t'i lëvdojmë. Në shambull rrugën e kanë bërë. Kalon këtu ti t'merë makinat e këte, s'ka e gja. Po se di me është ratë dhe atje, ishë edhe në le zoti ratë në atë botën tjetër. E po atje dhe mu jelë tu. Unë themë që këtu vojtë në shqiptarët, pa atje dojnë ratë, në ka rezervuar në ratë. Bolë e vla. Bolë, bolë, bolë. Ti ki unë? Rrithëm. Rri, po do i ki takoj dhe në një tjetër. Mirë, ikëni. Bëra mirë që edhe takova. Shumë mirë, bërë, shumë falem dhe i kim bërë. Ja mirë i mirë. Shumë mirë. Në mja pështë në një lek të anë i tiki. Po ku do jemi që po të përshë. Ja pra të lek kemi ikun. Ku ke? Ja na grua ka marrë këtu. Po për nërë. E mirë, se ndark me grua një po ha. Në më gjithë kafen të dy asa mira. Që kjo është pleqëria? Do mja pështë një premtim. Për që? Kur të shkosht e këzonja, do të apërqafosh e do të aputhësh një nga unë. Qa të qenjë dy? Lediona. E, ti themë, do të po... Se më sali e Diona. Do t'a puthësh? Në vëndë. Ku do t'a puthësh? Po gruan të ende e ke, more. Pse e një kash me këshu me... E me plejë, po ti më të... Po pse më plejë si, ke bërë fëmijë ti? Ku i kënë të ri? Ta që plakëm. Ta që plakëm. Tu rëjshë ndet. Rëjshë fëllë ndet, e ti të jeshë mirë. Ta të me shpirt. E fiora, martuora. Hicë, bra. Po pse më të bërë? Po ha, nuk ka. Ska dim? Ku hajten? Ata të mirë s'ka një kur.
Kanë gjumë të kejde? E. Të të mirë, ja. Po që jetë dhe të mirë. A thua? Po, janë shumë të mirë. Në nga ka faraj? Që do? Që do? Të do me me të gjejune? E? Ka plot. Të jetësim besërirat? Shumë. Me vërte? Ua. Okej. Ti kime mendit fjetur unë? Ik. U, sa mirë. Shumë dhe gjithë mirat. O, sot, edhe njësi e kështë emrin? Jo, qao, ma e pëdorën këtu. Dole, vëlla, se... Ajde, më, vëlla. A, pleqëria e qani ta. Si është pleqëria? Shumë e mirë. Me rënkime. Më s'kem... Me rënkime? E, a, po njëri u rënkon, paguam për të rënkuar. Rënko, ku e të shpi? E më gjithë. Gjithë të mirë, rrotër e edhe kujdes me makinat. Si urdo. Ciao. Pus grua, ne? Da, pus. Fort. Një nga vetja. E një për vetën e se. E për vetën e se. Personazhe ma më shtojnë jetën, si që ashtoj jetën në natyra edhe ata ma shtojnë jetën në ma, që që...